Pse nuk e pash dakord këtu? Pra Trump nuk e dim se ku do na çojë, ta zonja Milori, kurse Biden me pilot automatik. Un jam shqiptar, po që bashkëpunoj edhe në biznes, edhe në politik me shumë amerikan. Situata nuk e shikoj kaq terrët, kaq zez. Sa tha zonja Milori. Jo, ose thash të zez, jo të zez, po frymëzuese nuk është. Pra nuk është se janë dy kandidaturat më të mira mundshme, është në krizë shqiptare apo lider. Që të thuash një person të dështuar, dikush që ka bërë disa miliard dollar, dhe jo se ka shpikur diçka që është bërë. Po si biznesmen, nuk mund të quhet njëri i dështuar dikush që ka disa miliard dollar në llogari bankare. Ai mund të ishte shumë herë më i suksesshëm në bazë parave që i laj jati dhe të akseseve që kishte, se ne shastisemi me pasurinë e tij duke parë nga këndi shqiptar. Po kalojmë pasaj në relativitet në këtë lloj aspekti. Gjithsesi, për dallimin ndërmjet Bidenit dhe Trumpit është shumë e thjeshtë sepse Trumpi pati një administrat 4 vjeçare dhe Bideni gjithashtu po mbyll një administrat 4 vjeçare. Është shumë e thjeshtë për të krahasuar dhënat, qofshin këto ekonomike, qofshin këto arritje diplomaci. Ne po flasim, po çfarë po flisim për konflikte të armatosura, për luftra të mirëfillta, vritën mirë qindra mijë njerëz. Po ka fuqi. Pra, ke një luftë të hapur në lindjen e mesme. Perëndimit i. Ke një luftë ku pritshmërit janë që janë vrarë mbi 1 milion njerëz në Ukrainë. Ka një konflikt hapur atje. Këta konflikte të hapura u krijuan në këtë administratë që është sot. Është shumë e thjeshtë për të bërë dallimin ndërmjet dy administratave. Sigurisht ne mund të hyjmë të bëjmë analiza psikologjike të karakterit atipik që ka zoti Trump, krahasueshmërisht me zotin Biden. Por neve duhet krahasojmë vetëm të dhënat politike, dhënat ekonomike. Çfarë ka bërë njëri, çfarë ka bërë tjetri? Si jetojnë sot amerikanët? Si jetojmë ne sot ne ndër tuaj që jetojmë këtu me konfliktet që kemi të hapura? A jemi sot më të sigurt apo jo? Unë para dy javësh isha për 10 ditë në Washington për disa takime politike. Atje situata ishte kishte ndryshuar rrënjësisht. Çfarë do të thuash? Pra, mbrita në Washington, shkoa në hotel dhe dola ishte dark. Bëra një shëtitje Washingtonin kur gjithë besoj kemi qenë. Ka zonën qendrore që është mjaft e bukur gjatë darkës, me drita, gjithë monumentet kryesore. Për shkak të njerëzve homeless që ishin rrugë, të pastreve, atje kishte probleme me sigurinë. Pra një vend që nuk siguron më qytetin e tij, si do të siguroj mua që jetoj nga ana tjetër e botës, që jam pjesë e kësaj perëndorie, e këtij pushteti pra, të gjithës. Këtu fillojnë konfliktet e para, të dhënat financiare ekonomike. Nëse ne flasim për dhënat e Trumpit, pati një zhvillim ekonomik. Njerëzit kishin më shumë të ardhur në xhep. Bizneset kishin më shumë zhvillim, kishin më shumë vende pune, kishte biznese edhe investime të huaj që po drejtoheshin në Amerikë. Kosto e jetës sot është shumë herë më e lartë, dhe qytetarët amerikanë nuk po ja dalin dhe nuk po kalojnë këtu në problematikat me emigrantët, pasaj që është e pa është ja, do ndalemi dha atje tek emigracioni ilegal se është një nga kartat më të fortë. Qytetarët amerikanë kanë mjaft thjeshtë të mjaftojnë të kontrollojnë të dhënat, financat e tyre, sigurinë e tyre dhe diplomacinë që është bërë nëpër botë. Mirë, ndaj ti thua do jenë më mirë me Trumpin. Sigurisht, është e provuar. Pra nuk është e panjohur rruga. Janë 4 vjet aty, 4 vjet këtu.